Presidenti i Republikës Baran Begaj ka pritur zëvendës presidentin e Republikës së Bullgarisë Iliana Lotova. Bëhet me dije se gjatë takimit presidenti Begaj vlerësoi bashkëpunimin e madh mes dy vendeve, si dhe mbështetjen e Bullgarisë në kuadër të integrimit evropian të Shqipërisë, si edhe konsideroi Bullgarinë një partner ekonomik të rëndësishme. Gjithashtu presidenti Begaj vlerësoi mbështetjen e vazhdueshme të Bullgarisë në drejtim të Republikës së Kosovës si një garanci më shumë për stabilitetin dhe progresin e Ballkanit perëndimor. Kreu i shtetit theksoi se vizitat e nivelit të lartë që dy vendet kanë shkëmbyer duhet të vijnë edhe më tej në funksion të thellimit të bashkëpunimit në të gjitha sferat me interes të ndërsjellët, si dhe duhet të shfrytëzohen mundësitë e shumta për të forcuar më tej këtë partneritet mes dy vendeve. Ky vit përkon me 110 vjetorin e vendosjes së marrëdhënieve diplomatike mes Shqipërisë dhe Bullgarisë.